Zëvendës Ministre e Financave, Shyrete Elezi do të udhëheqë me Ministrinë e Financave, por politikën financiare do të udhëheqë Kryeministri Zoran Zaev. Zëdhënësi i qeverisë Muhamet Hoxha tha se kryetari i qeverisë Zoran Zaev do t'i drejtojë veprimet e qeverisë nga fusha e financave dhe politikës financiare. Kryetari i qeverisë Republikës Maqedonisë së Veriut i drejton të veprimet e qeverisë nga fusha e financave dhe politikës financiare dhe realizimin e përcaktimeve në bazë të programit për punë qeverisë në përputhje me nenin 11 paragrafi 1 dhe paragrafi 2 dhe nenin 35 paragrafi 1 për ligji për punën e qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ndërsa konkluza e dytë e miratuar dje ka të bëj se qeveria konstatoi se janë përmbushur të gjitha kushtet në pajtim me paragrafin 2 të ligjit për organizimin dhe punën e organeve të administratës shtetërore, zëvendës ministre e financave të ndërmer të gjitha autorizimet dhe përgjegjësitë në udhëheqjen e ministrisë së financave. Në nenin 11 paragrafi 1 thuhet se kryeministri i Maqedonisë udhëheq me punën e qeverisë dhe është përgjegjës për punën e saj dhe bashkëpunon me organet dhe ndërmarrje tjera publike. Kurse në nenin 48, paragrafi 2 për marrëdhënie pune, të cilën e përmend Hoxha, thuhet: Zëvendësi e zëvendëson ministrin në raste kur ai mungon, ose për shkak të sëmundjes ose arsyeve tjera nuk ka mundësi ta kryejë detyrën e tij me të gjitha kompetencat dhe obligimet e tij. Sipas Hoxhës, Elezi do të nënshkruaj atë që do t'i thotë Zaevi. Ndaj plastično to znači da ka Zaev ke kažuva shu treba, Elezi ke potpishuva? Praktično. Ndryshe pas së shkarkimit të Tevdovskit, Zaev tha se ai vetë do të udhëheqë me Ministrinë e Financave dhe se nuk ka nevojë për emërtim të një ministri të ri.